Nuk shitet gënjeshtra. Nuk shiten prrallat. Qysh po thonë grupi Shqiptaria, organizata Shqiptaria, cila Shqiptari, cilën Shqiptari na po e kontestojmë. A mundem me pranu sot një ushtar Millosheviqit midis Prishtinës më të hecë me uniformën e Milloshit? A e pranon ti? Në asnjë mënyrë. E pse ne e pranojmë shallin, tabushin e kuq? Bim Shkupi, prej Shkupit ju ka shpall luftë hoxhallarëve. I pari jam dhe pushka atyre top ju boft, ne jemi në luftë me ta dhe luftën me ta kena me fitu. Lakun e pe ngriti një kryq. Po del të vret dikur, çka thu tani ti? Hoxhë të mirë nuk ka në Shqiptari. Kush thot që ka hoxhë të mirë, ai e mashtron vetveten, ai nuk ka të baj kurgjo me Shqiptarinë. E keni qorë dhe.